Më shumë se 1000 emigrantë nga vendet e Afrikës së Veriut dhe Lindjes së Mesme që ndodheshin në tre varka të cilat ishin të mbipopulluara dhe në rrezik fundosje, u shpëtuan nga rojet bregdetare italiane në mbrëmjen e të shtunës. Roja bregdetare tha se 487 vet në bordin e varkës së parë u dërguan në mënyrë të sigurt në portin e Krotones rreth orës 2 të mëngjesit. Në varkën e dytë ishin rreth 500 emigrantë të tjerë, që u dërguan në portin e Reggio Calabrias, ndërsa varka e tretë kishte 379 vet të cilët u shpëtuan nga dy varka patrullimi të rojes bregdetare dhe emigrantët u transferuan në një anije të marinës që drejtohej në portin Sicilian të Augusta. Vitin e kaluar, organizata ndërkombëtare për migrim në raportin e saj të fundit tha se më shumë se 29.000 njerëz kanë vdekur teksa kanë tentuar të emigrojnë në Europë që prej vitit 2014. Mbi 5.000 viktima janë regjistruar vetëm në 2 vitet e fundit.